E pra të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakojmë sërish me mua Tirona Lilin, pikërisht këtu në kanalin Monitor TV, për të komentuar pak dasmën e Mateos dhe Brikenën. Sot do të flasim më shumti për këtë, një ngjarje që në fakt ka sjellur një lloj irritimi tek Rogerti dhe tek Miri. Rogerti dhe Miri, edhe pse Rogerti është daja i vajzës ndërsa Miri është daja i djalit, te këto të dy ka ngritur një pikpyetje kjo dasëm, këtu përfshirë edhe Juelën pak, që kjo dasëm bëhet vetëm për hatër të finales, që Mateo nuk e do Brikenën, Mateo nuk e ndjen Brikenën, Mateo nuk ka dashuri për Brikenën, por këtë dasëm e bën për hatrin e finales së madhe. Rogerti thot që kjo dasëm u shpejtua nga ana e produksionit për ta nxjerrur Mateon finalist. Do me thënë, Rogerti dyshon që produksioni ka dorën më të madhe në këtë dasëm. Tani, për mendimin tim, është okej që produksioni ka dorën më të madhe, po produksioni nuk mund të çon të bësh një gjë me zor nëse ti nuk e do dhe nuk e ndjen. Unë mendoj që produksioni nuk ishte gati në këtë pikë të lojës të realizojë një dasëm të dytë brenda asaj shtëpisë. Por dëshira e madhe e Mateos, kërkesa e madhe e Mateos e bëri që produksioni të mbaj këto qëndrime. Tani unë e kuptoj, Rogerti dhe Miri fillojnë që të trëmben, sepse kjo gjëja do ta privilegjon Mateon, të paktën tek publiku jashtë, do të jep suport, fansat do të bashkohen, do të thënë Rogerti ka një lloj pasqyre se çfarë do të thotë të bësh një dasëm brenda në shtëpi, çfarë suporti të jep ajo dasëm dhe çfarë qëndrime arrin të marrësh ti tek publiku shqiptar. Do të thënë Rogerti nuk është se nuk e ka këtë fotografinë e këtij rrugtimit, nuk është se nuk e ka këtë fotografinë e kësaj gjëje. Por normalisht frika e ka kapluar, stresi e ka kapluar, sepse Rogerti dëshiron që të jetë vetë në qendër të vëmendjes. A do të prishet sonte dasma nga ana e Rogertit? Do të thënë kjo është pyetja që po bëhet, por këtë do ta shpjegoj në një video tjetër. Unë them që Miri dhe Rogerti duan ta çojnë inatin e tyre deri në fund dhe qëndrimet e tyre duan t'i çojnë deri në fund. Ato e dinë shumë bukur që Mateo e do jashtëzakonisht shumë Brikenën, sepse po të mos e deshte Mateo Brikenën, po të mos e ndjente Mateo Brikenën, po të mos kishte emocione Mateo për Brikenën, nuk do t'i duronte të gjitha ato lëvizje emocionale që Brikena ka patur kundër drejt Mateos. Do me thënë Brikena e ka lodhur Mateon. Mateo është dashur që ta lutën, është dashur që t'i përgjërohet, është dashur që t'i shkon nga mbrapa, që Brikena të bindet që ai e do dhe të nisën rrugtimi i tyre i dashurisë. Do me thënë, Mateo e ka krijuar një lloj presioni shpirtëror tek Brikena dhe Brikena këtë gjën do me thënë e ka shprehur edhe me të tjerët, nuk është se e ka mbajtur marrëdhënien brenda në shpirt. Unë mendoj që Miri dhe Rogerti e kanë pak frikën e finales, kjo gjëja i kërcënon ato edhe në fitore dhe duke i patur të gjitha këto kërcënimet se si mund të shkon historia, kanë frikën që Mateo mund ta fiton Big Brotherin dhe i kanë këto hamencimet që kjo është një dasëm për finale, është një dasëm kotësht, thjesht një gjë që nuk e ndjen, etj.